Gati. Gati. Fillojmë. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit për praninë. Në kuadër të punës hetimore për zbardhjen e gjarjeve të vjetra kriminale të ndodhura më parë, si rezultat i një pune policore dhe procedurale të prandëprerë disa javore, në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë dhe Kurbin, duke përdorur metoda speciale të hetimit nga strukturat e krimeve të rënda në drejtërinë vendore të policisë Tiranë, strukturat forcës posaçme operacionale në bashkëpunim me komisariatin e policisë Kurbin, drejtërinë vendore të policisë Lezhë, mbështetur nga forcat operacionale të FNSH-së dhe RNEA, është finalizuar me sukses operacioni policor i koduar Storm. Si rezultat i këtij operacioni, për llogaritë procedimit penal numër 610, viti 2022 i prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë, procedimit penal numër 289, viti 2021, prokurorisë rrethit gjyqësor Kurbin, për vetva penale, vrasje me dashje mbetur në tentativë, e kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje, vjedhje, është bërë i mundur kapja dhe ndalimi i shtetasve. Ibrahim Difaj, 31 vjeç, banues në Kurbin. Damian Leshaj, alias Besmir Prela, 34 vjeç, banues në Mamuras, Kurbin, i dënuar më parë për vepër penale të vjedhjes. Robert Laçi, 52 vjeç, banues në Fushkruj. Ilirian Peçi, 47 vjeç, banues në Durrës, i dënuar më parë në shtetin italian për grabitje të bankave të trafik të lëndë narkotike. Është arrestuar në flagrancë shtetasi Erion Mulaj, 30 vjeç, banues në Durrës. Janë proceduar në gjendje të lirë shtetasit MM, 67 vjeç, banues në Durrës, EV, 30 vjeç, banues në Kurbin. Gjithashtu shpallur në kërkim shtetasi Shpëtim Kraja, 35 vjeç, banues në Shkodër, për veprën penale vrasje me tentativë, armbajtje pa leje, vjedhje, i cili ka qenë i shpallur në kërkim nga prokuroria e rrethit gjyqësor Shkodër më parë për veprën penale të vjedhjes. Nga puna e bërë deri tani rezulton se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin në kohë dhe vende të ndryshme janë autor dyshuar të ngjarjeve si mposhtë. Vrasje mbetur tentative punojësve të policisë e kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje, mosbindje urdhrit të punojësve të policisë, ngjarja ndodhi në datë 14/2022 në qytetin Fushkruj, autor dyshuar të cilës janë shtetasit Irfan Difaj, Shpëtim Kraja dhe shtetësja EV. Më datë 14/2022 në qafë Kashar, shërbimet e policisë kanë përfshirë ndalimin të mjeti, i cili nuk ka ndaluar dhe është larguar në drejtimin e Fushkrujës. Në tentativë për të larguar, mjeti është përplasur dhe personat që ndodheshin në mjet, kanë dalë duke qelluar me armë drejtimin e punojësve të policisë dhe duke përfituar nga terreni dhe errësira, nuk është bërë mundur të kapen. Vrasim për tentative shtetasit AG, ndodhur më datë 17/8/2021, në vendin e quajtur fshati Adriatik Fushkuqe, është nëtuar vritet me armë zjarri shtetasi AG, autor dyshuar të sëngjarje janë shtetasit Ibrahim Difa, Ilirian Feqi dhe Robert Laçi. Më datë 17/8/2021, shtetasit Ibrahim Difaj dhe Ilirian Feqi, kundrejt pagesës për 20.000 euro, të bërë nga shtetasi Robert Laçi, kanë dëtuar të vrasin shtetasin AG. Vepra penale vjedhje automjetit tip Mercedes-Benz në pronësitë shtetasit IM, ndodhur më datë 11/2022 në Vor, autor dyshuar janë shtetasit Ibrahim Difaj dhe Shpëtim Kraja. Vjedhje automjetit tip Volkswagen Turan në pronësitë shtetasit IM, ndodhur më datë 25/2021 në lagjen 5 Laç Kurbin, autor dyshuar janë shtetasit Ibrahim Difaj dhe Shpëtim Kraja. Vjedhje asenteve të shtetasit AD, më datë 25/2021, rrethorës 05 në autostradë të nënkalimi i patokut në lagje nr. 6 Laç Kurbin, pasi ka zbritur nga autobusi që ka ardhur nga Gjermania, i kanë vjedhur për të folin një telefon celular. Autor dyshuar janë shtetasit Ibrahim Difaj dhe Shpëtim Kraja. Vjedhja me dhunë e disa produkte ushqimore në një market të shtetasit KC, më datë 26/2022 në vendin e quajtur Malbardh, Fush, Milot, autor dyshuar janë shtetasit Ibrahim Difaj, Shpëtim Kraja. Materialet i kaluan për hetime të tëshme, prokurisë
pranë gjykatës së shkallës parë Tiranë, në ngarkim çesë Ibrahim Dipej, Damjan Leshaj dhe Shpëtim Kraja për vepra penale, vrasje mbi tentativ e punonjës policisë, kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje, mosbindje unit punonjës policisë dhe vjedhje me dhunë. Erion Mulaj për vepra penale, prodhim dhe shitje narkotikëve, mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve të zjarrit, armëve shpërthyese dhe municioneve dhe shteta SSV për veprën penale moskallëzim të krimit. MM për veprën penale, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve të gjuetisë dhe sportive. Gjithashtu, materialet i kaluan për hetimet me teshme edhe prokurorisë pranë gjykatës së shkallës parë Kurbin, në ngarkim të shtetësaj Ibrahim Dipej, Ilirian Peçi dhe Robert Laçi për veprë penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim e mbetur në tentativë, armbajtje pa leje, si dhe në ngarkim të shtetësit Ibrahim Dipej dhe shtetësit që patën në kërkim Shpëtim Kraja për veprë penale të vjedhjes me dhunë kryer në bashkëpunim më shumë si një herë. Duke përfunduar, garantojmë qytetarët se strukturat e policisë shtetit në ndërtimin e prokurorive respektive në bashkëpunim me strukturat tjera legjislatuese po punojnë intensivisht dhe do të punojnë intensivisht për zbarjen e ngjarjeve të tjera kriminale të ndodhura më parë dhe shpresojmë se shumë shpejt do të kemi rezultate. Faleminderit. Jo, është raportuar ajo. Fillimi i kësaj ngjarje i ka ndodhur në zonën e qarkut Tiranës dhe pastaj i ka vejuar në drejtim fushkrues, është raportuar të ndën komunikat. Për të vejuar në raport me pyetjen fillimisht dhe për të thënë dy fjalë si konkludim për operacionin e bërë, jo, ne kuptojmë shumë mirë të drejtën tuaj për të informuar dhe të drejtën e qytetarëve për të qenë të informuar, megjithatë duhet kuptoni dhe punën e organeve ligjzbatuese, të cilat jo çdo veprim hetimor mund ta përplasin në faqet e para të gazetave, duke respektuar normat e kodit të procedurës penale për efekt të sekretit hetimor. Siç u theksua edhe nga drejtori, ajo për cilën ne menduam të jemi përballë jush sot, nuk lidhet thjesht me faktin për t'ju prezantuar që kemi zbuluar disa autor të disa veprave penale, sepse kjo është puna jone e përditshme dhe zbulimi i autorëve është funksioni ynë kryesor, por është për efekt të faktit që disa prokurori, kemi këtu dhe gjej rastin ta falenderoj prokurorin e prokurorisë Kurbinit, drejtorin vendore të policisë Lezhë, drejtorin vendore të policisë Tiranë dhe prokurorin e rrethgjyqësor Tiranë, të cilat dëshmojnë më së miri koordinimin ndërinstitucional në bashkëpunimin në punë me qëllim zbardhjen e ngjarjeve të cilat cënojnë jetën dhe sigurinë e shtetasve shqiptar. Pra, misioni ynë normalisht është i tillë dhe është i parashikuar në normat përkatëse, por ama shprehim dhe japim edhe qëllimin kryesor dhe garantimin e plot të publikut që vion dhe ty rajon, jemi këtu për t'ju shërbyer publikut të gjerë dhe për të bërë detyrën tonë sa më mirë. Ju faleminderit.